Përshëndetje, unë jam Arlin Disa, do të jemi bashkë në special report këtu në ABC News. Kryebashkiaku i Tiranës, Erjon Veliaj, është përgjigjur sot opozitës, e cila i ka kërkuar dorëheqjen pas problemeve me drejtsinë të disa zyrtarëve. Veliaj i tha Argitës, Shkëlzenit, Metës dhe Kryemadhit se nuk mund ta marrin kurrë bashkinë ata që kanë vrarë njerëz në bulevardin Gërdec dhe vetë janë në hetim për korrupsion. Sigurisht kanë punë që kanë nevojë të analizohen dhe ka punë që kanë nevojë të përmirësohen apo ka punë që kanë nevojë të shpjegohen, siç është rasti për të shpjeguar edhe përpara drejtësisë. Por ta dëgjosh këtë nga gazbardhi dhe flamur noka, do të flamur noka me një fjalor 13 fjalë gjys. Se vetëm hungërinë në parlament, në rrugë, me atë sjellje me 13 fjalë gjys. Do një njerëz që s'di të artikuloj dot një fjali korrekte nga fillimi në fund. Dhe ti thua ti lësh flamur nokës bashkinë e Tiranës dhe ndërkohë Gazbardi thot bleve vil 700 mijë euro dhe pastaj këto zgjedhin kryetar, pra sa më shumë shpif atë zgjedhin kryetarin e tyre. Domethënë Gazbardi pasi poshtroi të gjithë, ti tha babi Zenit, ti tha than ky që na poshtroi të gjithëve, ky që na shau, ky që na paditi, këtë do bëjmë kryetar, se ky është më i miri. Dhe i shikoi ato dy bash sot e thosha po herën e fundit që i pash ishin përball, i pështyrin njëri tjetrit duke i treguar vilat që kishin marrë nga bizneset. Flasin këta për transparencë? Flasin këta për transparencë? Ish kolegët tanë, sa po morëm vesh lajmin, shkuan vetë në polici. Ndërkohë që në kohën e këtyre dilte kryeministri, dilte Luli, se do të thonë dilte kryeministri, dilte kryetari i bashkisë, do të thonë dilin të gjithë të mbronin gardistët që vranë me plumba në mish. Teksa vet janë të paditur në spak. Vet janë me masa sigurie. Vet thon lironi babin. Dhe ndërkohë kanë kurajë për një gjë që s'ka mbaruar akoma hetimi, që ne duhet ta shohim në gjykatë, provohet ose pretendimi i prokurorisë ose pafajësia e ish kolegëve tan, po ta dëgjosh këtë nga goja e Argitës dhe Shkëlzenit, që vran njerëz dhe të thuash të lëm bashkin që të vinë ta hedhin erë si Gërdecin, kjo është kuthret çameti, kjo është t'ia fyesh inteligjencën e njerëzve në mënyrë spektakolare. Partia Demokratike e Lulzim Bashës që bojkotoi grupin e punës për ligjet e rëndësishme të ngritur me dakordsinë e Partisë Socialiste dhe të rithemelimit do të mbetet jashtë reformës zgjedhore. Grupi i punës miratoi 4 ekspertët për këtë reformë, 2 nga Partia Socialiste, 1 nga grupi i Berishës dhe 1 nga Partia e Ilir Metës. Lulzim Bashës do të ketë as ekspert zgjedhor në grupin e dialogut për reformën zgjedhore. Përfaqësues të Partisë Socialiste dhe ata të opozitës u takuan sërish dhe miratuan emrat që do t'i ndihmojnë për të korrigjuar ligjet zgjedhore. Bojkoti që Basha vendosi të aplikojë edhe për këtë grup pune do t'i sigurojë atij një stol jashtë fushës së lojës. Socialistët do të ndihmohen nga eksperti i tyre Eridian Saljani, por në formacion kanë marrë edhe Viktor Gumi, një ish deputet i Sali Berishës i cili prej vitesh e ka braktisur liderin historik dhe tashmë ofron ekspertizë për Edi Rama. Opozita përfaqësohet me Ivi Kason nga rithemelimi i Berishës dhe me Silva Cakën nga partia e Ilir Metës. Palët nuk kanë ende pika të përbashkëta konsensusi, por opozita shpalosi listën e dëshirave. Të specifikojmë dhe të forcojmë dhe ndëshkimin penal dhe politikën penale lidhje dhe me krimet zgjedhore. Ne duhet shkojmë në praktikën që ka Belgjika, Greqia, Australia, që kanë futur votimin e detyrshëm pikërisht për këtë. Ne duhet trajtojmë problemet e sistemit zgjedhor. Dakordësia e 5 qershorit 2020 është shumë e rëndësishme. Duhet kthehemi tek ajo dakordësi. Socialistët duan depolitizim të administratës zgjedhore, por janë të bindur se zgjedhjet mund të bëhen edhe nëse kjo reformë dështon. Grupi i punës firmosi këtë dokument, duke vendosur që t'i drejtohet sërish OSB Odirit për ndihmës dhe ekspertizë teknike. Ish deputetja demokrate Laila Përnas ka thotë se opozita është jashtë loje, ndërsa qytetarët të zhgënjur. Ajo tregohet skeptike për federatën e opozitës, e cila siç thotë nuk do të funksionojë. Ish deputetja PD-s Laila Përnaska thotë se opozita shqiptare është thjesht loja. Duke folur në ABC News, Përnaska ka mbajtur një qëndrim kritik ndaj opozitës shqiptare dhe thotë se me mënyrën se si është sjell ajo ka shkënjur qytetarët.
Jashtë loje e bjatha, nuk është e përfaqësuar. Dhe asnjëri nga këto nuk e përfaqëson dot. As ka statusin, as ka moralin ta përfaqësoj. E bjatha do një organizim me themel, një organizim total, sepse njerëzit janë tërhequr. Pse janë tërhequr? Se janë zhgënjur. Janë zhgënjur edhe nga vetë PD-ja dhe janë zhgënjur edhe nga aleatët e PD-së. Përnaska tha se të gjithë po luftojnë të futen në lista për deputet në zgjedhjet e 2025-s, ndërsa kryetarët aktual janë thjesht fosile. Shumica dërmuese janë thjesht deputet listash, edhe me pazare troç ose me rrugë të ndërthorta të kapin një mandat, të përfitojnë një mandat deputeti, ndërkohë që s'kan fare merit për ta pasur atë. Por realiteti është që këto kryetar partish, qoftë PD-ja, qoftë Themelimi, qoftë këto partitë e vogla, kanë një lloj ngurtësimi dhe kanë ngelur si fosile. Përnaska tha se djatha duhet të ishte përtej mini strukturave politike, ndërsa si pasaj, e është quajtura federate opozitës nuk ka për të funksionuar. Ndëroi jetë në moshën 55 vjeçare gazetari kronikës Zamir Dule, ai u nda nga jeta pas një operacioni që kreu pak kohë më parë në zemër. Dule ka qenë deri në 1997 gazetar i gazetës Koha Jon, ku punoi me përkushtim dhe guxim për të denoncuar. U tërhoq nga profesioni pasi u dhunua barbarisht nga policia e shtetit të drejtuar nga Sali Berisha në marsin e 1997. Ndahet nga jeta në moshën 55 vjeçare gazetari i njohur i kronikës së Zez Zamir Dule. Familjarët e tij njoftuan se Dule ndroi jetën në një spital privat në kryeqytet, ku ndodhej i shtruar pas një ndërhyrje kirurgjikale në zemër. Gjatë viteve të punës si gazetar, Dule ka mbuluar sektorin e kronikës. Ai ka qenë korrespondent i gazetës Koha Jon për Korçën fillimisht e më pas punoi në redaksin qendrore të gazetës në Tiranë deri në vitin 1997. Arriti kulmin në karrierën e tij në vitin 1996, kur shkroi edhe librin Për bindeshit të ropojës. Tritan Kokona, një prej shkolegëve të tij, kujton Zamirin si një gazetar idealist që sakrifikoi për të vërtetën. Zamiri do të kujtohet gjithmonë për atë që për detyrën që ka media lirë. Media, ai ishte një nga ferorët e medias lirë dhe e vuajti këtë. Më mbrapa dhe kuptohet që kjo është shumë e trishtë për një njeri, por shumë e madhe për një profesionist. Dule u tërhoq nga profesioni pasi u dhënua barbarisht nga policia e ish presidenti demokrat Sali Berisha në marsin e vitit 1997. Paravonjes së zjarrit të redaksisë së Koha Jona ju mor me forcë nga zyrat e gazetës dhe u shoqërua në polici, ku u torturua e përpasoi pati edhe problemet të shëndetit mendor. Kushdo nga ne mund të ishte atje. Për fat keq që ishte Zamiri, është e trisht ta kujtosh. Megjithatë, po mos ndodhte kjo, nuk do kishte një koncept apo një dimension tjetër për lirinë e medias, për rolin e medias dhe për detyrën e gazetarit. Ai në fund fare ishte gazetar në detyrë dhe u përball me dhunën në një mënyrë ekstreme. Ai dhe një person tjetër i cili bënte rolin e rojes, për cilin u fol që unë nuk e kam parë më në fakt, që nga ajo kohë nuk e kam parë më. Në vitin 1998, qeveria e kryeministrit socialist Fato Snano i akordoi gazetarit Zamir Dule pension special në shenjë vlerësimi për punën në kushtet e përndjekjes. Prej vitit 1997, kur detyrua të tërhiqej nga gazetaria, Dule u kthye në Korçë dhe jetonte me familjen e tij në fshatin Miras në Devoll, aty ku edhe do të prehet. Godina historike e Bar Lulishte Butrintit në qendër të Sarandës u shkrumbua nga zjarri, dukur ishte seli e konsulatës italiane dhe më vonë gjatë komunizmit hotel dhe lokal i shumë frekuentuar. Zjarri rrezikoi ndërkohë edhe një pemë gati 150 vjeçare mbjell nga Rilinda Sinaim Frashëri. Një ndër godinat historike të Sarandës u përfshi nga flakët orët e para të mëngjesit të së premtes.
Zjarri u përhap me shpejtësi dhe shkrumboj thuaj se gjithë ndërtesën e njohur si Barlulishtja. Për shuarjen e flagëve ndërhyrën 6 mjete të shërbimit zjarfikës që pas disa orëve pun bën të mundur vënien në kontroll të tyre. Ndërtesa gjatë shekullit të 19 ishte vendodhja e konsulatave të huaja, ndërsa në shekullin e 20 dhe sidomos në vitet 60-80 u kthye në lokalin e preferuar të sarandjotëve, po aty është luajtur edhe filmi Dy Hermat. Objekti më shumë se një shekullor nuk ishte restauruar, ishte dhënë disa herë me qira gjatë demokracisë, por shkëlqimi dikurshëm nuk ju rikthye asnjëherë. Përveç godinës, dëme pësoj edhe pema afro 150 vjeçare shkrimtarit Naim Frashri. Pema e piperit që umbol për ti gjatë kohës që ushtronte detyrën e doganierit në Sarandë dhe rreth vitit 1874, u dogjë pjesërisht. Policia e Sarandës po heton ngjarjen, ndërsa dyshimet e para janë për një zjarvënie të qëllimshme. Objekti me një hapësirë rreth 200 metër katror administratohet si pronë nga bashkia, por pretendime për pronësinë e saj ka edhe familja mbretërore. SPAK ka sekuestruar 10.592 metër katror tokë në Gjilek të Dhërmiut, pronë e blerë nga Artangaçi për investim strategjik. Për këtë sipërfaqe që i ka kaluar privatit, edhe pse ishte tokë shtetërore, është arrestuar 2 javë më parë ish kreu i bashkisë Himarës, Jorgo Gora. Prokuroria e posaçme ka sekuestruar një sipërfaqe toke prej 5.080 metra katror në fshatin Gjilek në Himar, pas hetimeve të nisura ndaj ish-kryetarit të bashkisë së Himarës, Jorgo Goro. Bëhet fjalë për një sipërfaqe toke që është kufitare, me truallin e sekuestruar më herët, me sipërfaqe prej 5.512 metra shkatror tokë. Në total janë sekuestruar 10.592 metra, për të cilat më herët u pyet në SPAK dhe ish-deputeti socialist Artan Gaçi, personi që ka blerë më pas të sipërfaqe toke, në cilësinë e investitorit strategjik. Sipas SPAK, gjithë sipërfaqja e tokës bujqësore që i ka kaluar privatit, duke tjetërsuar statusin e saj, ka patur në pronësi shtetin. Sipërfaqja për rreth 10.000 metra katror tokë ishte planifikuar për investime strategjike, ndërkohë që tashmë do të vijojë të jetë sekuestruar deri në përfundim të hetimeve. Hetimet e SPAK nisën pas kallëzimit të Alfred Belerit, me dyshimin se zyrtar vendor dhe të zgjedhur lokal kanë kryer falsifikime në bashkinë e Himarës, por edhe në kadastrën e Vlorës. Nga ana tjetër, Jorgo Goro nuk e ka pranuar akuzën e shpërdorimit detyrës, duke pretenduar se vetëm ka dërguar shkresa përcjellëse për të qartësuar statusin e pronës. Pensionistët, studentët dhe kategoritë në nevojë tashmë mund të kenë një llogari bankare pa kosto. Në Shqipëri aktualisht e marrin pensionin në bankë rreth 10% e pensionistëve dhe grupeve vulnerabël, ndaj nisma synon të shtojë pagesat në rrugë bankare. Shumë pensionistë thonë se e marrin pensionin në postë pasi nuk dinë të kryejnë siç duhet procedurat online. Pensionistët mund të zgjedhin tashmë që të marrin pensionin në bankë me zero kosto. Ligji për llogarit bazike ka hyrë në fuqi dhe parashikon që edhe studentët apo personat që marrin ndihmë ekonomike mund të hapin një llogari ku edhe transfertat brenda vendit mund t'i realizojnë pa komision. Drejtori i mbikëqyrjes financiare Denis Dërralla tekson se kjo nismë ka në fokus rritjen e pagesave nëpërmjet sistemit bankar. Përfshihen rradh par pensionistët, masa më e madhe e kësaj shtresë të popullsisë, por edhe të gjitha shtresat e tjera të marginalizuara, duke përfshirë këtu të gjitha ato shtresat popullsisë që marrin ndihmë sociale, studentët, të rinjtë në përgjithësi, qofshin këta dhe jo student, deri në pikën ku ne kemi përfshirë në ligj edhe të gjithë të huajt që kanë marrë statusin e refugjatit në Shqipëri. Këto llogari do të japin mundësinë e përdorimit të shërbimeve bazike, pra transferta, pagesa utilitare, mbushja me fonde, tërheqja e fondeve. Pritshmëritë janë që përdorimi i bankës për tërheqjen e pensionit të bëhet një praktik, sidomos për vitet e ardhshme. Aktualisht në vend e marrin pensionin në bankë rreth 70.000 pensionistë. Numri i pensionistëve apo i të gjithë atyre që marrin ndihmë sociale është rreth 730.000. Nga kjo mas, vetëm 70.000 nga këta e marrin format e pensionit, qofshin pension apo ndihmë sociale, nëpërmjet bankës. Por çfarë mendojnë vetë pensionistët? Ata janë të ndarë në përzgjedhjen e tyre. Ta merrni në bankë kosto? Mia,
Nuk ju do vazhdoni ta merrni në post? Në post do ta marr. S'nga duket e mirë, po hajt më ne pleqje jemi marrë vesh në këtë punë po. Po, shiko, unë më në bank do lan pension, kam ja 4 vite kanë dalë pension dhe do ta mira si gjithë miqtë e mi, shokët e mi që e mirë. Po shikoja rast shumë atje të tjera probleme. Nga ka shumë procedura. Është shumë e lodhshme. Posta është më e shpejtë dhe më e saktë. Unë kam kaq vite që e marr. Bankat janë të detyruara që të hapin llogari bankare falas kur plotësojnë të gjitha rregullat e përcaktuara në ligjin për llogarinë e pagesave dhe shërbimeve bazike, ose në të kundërt do të përballen edhe me penalitete që variojnë nga 50 deri në 250 mijë lekë. Për zgjidhjen 6 kompanitë huaja për ndërtimin e hekurudhës Vor Hani Hotit, Banka Evropiane për ndërtimin dhe zhvillim thotë se këto kompani kanë kaluar fazën e parë të prokurimit. Vlera e këtij projekti është 356 milion euro, ndërsa aksi hekurudhor i gjatë 120 km do të lidh Tiranën me Malin e Zi. Avancon puna për projektin e hekurudhës Vor Hani Hotit. Gjashtë kompani kanë kaluar fazën e parë të prokurimit për përgatitjen e projektit. Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim ka bërë me dije në faqen e saj se bëhet fjalë për tre kompani italiane, një kompani turke, një kompani nga Danimarka dhe një tjetër nga Greqia. Të gjashtë kompani tashmë do të vijojnë konkurimi në fazën e dytë të procedurës së prokurimit. Rreth 100 milion euro janë hua nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim për realizimin e këtij projekti, si dhe pjesa e mbetur do të financohet në formë granti nga Korniza për investime në Ballkanin Perëndimor në vlerën e 160 milion eurove. Vetëm pak ditë më parë qeveria nënshkroi edhe një marrëveshje me vlerë 100 milion euro me Bankën Evropiane të Investimeve për ndërtimin e linjës hekurudhore Vor Hani Hotit si një nga bashkëfinancuesit e këtij projekti, i cili ka një vlerë totale prej 356 milion eurosh. Linja hekurudhore me gjatësi rreth 120 km lidh Shqipërinë me Malin e Zi. Hekurudha Vor Hani Hotit është pjesë e rrjetit transeuropian të transportit të Bashkimit Evropian, që përfshin hekurudhat, rrugët ujore të brendshme, rrugët e transportit detar dhe rrugët për të lidhur qendrat urbane, portet, aeroportet dhe terminalet. Mbi 6.000 qytetarë të Shënkollit në Lezh do të marrin një furnizim më cilësor me ujë të pishëm. Zëvendës Kryeministria Balluku inspektoi punimet që pritet të përfundojnë në fillim të vitit ardhshëm. Ujësjellësi i ri Shënkollit në Lezh do të përfundojë në fillim të vitit 2025. Zëvendës Kryeministria, njëherësh ministre e infrastrukturës Belinda Balluku, inspektoi punimet ndërsa theksoi përmirësimin e gjendjes financiare të ujësjellësit në këtë qark. Nga ky investim pritet të përfitojnë furnizim më cilësor me ujë mbi 6000 abonent, duke mbuluar njëkohësisht edhe një pjesë të rëndësishme të zonës bregdetare. Rezultatet që un kam marrë për 2024-ën, thjerin janë me vërtet mbreslënëse. Dhe me thënë ujë i cili ne e quajmë ujë për të ardhurë, pra ujë që ne e quajmë si humbje të përgjithshme teknike, nga 75 është ulur në 66%, por thjesht krahasimisht 23-24. Dhe ndryshim kaq i madh pra në përqindje, me të vërtetë është për tu lavdruar puna që është bërë administrator. Ministri i Infrastrukturës vuri theksin tek ulja e kostove për shoqëritë e ujësjellësave, ku padyshim energjia elektrike është ajo që kryeson. Jemi një pjesë fushore dhe këtu të gjitha burimet vinë me anë të fusave. Detyrimisht kemi dhe sistemin e pompimit, të cilat krijojnë koston më të madhe për sa i përket ujësjellësave, si të Lezhës ashtu edhe të Durrësit. Dhe e kemi diskutuar disa herë, kemi nisur disa projekte pilot që unë besoj që në bashkëpunim me kryetarin dhe me administratorin duhet gjetur një zgjidhje dhe këtu për të filluar dhe për të krijuar një sit prodhuese të energjisë së rinovueshme që do të përdoren nga ujësjellësi. Në qarkun e Lezhës pritet të nisin së shpejti një sër projektesh të tjera për ndërtimin e ujësjellësave. Problemi mbetjeve në parkun kombëtar të Thethit do të marrë zgjidhje. Kryebashkiaku i Shkodrës Benet Beci kërkoi më shumë bashkëpunim nga pronarët e bujtinave ndërsa premtoi pastrimin e zonës sipërmarrësit, ndërkohë kërkuan shtimin e koshave të mbeturinave dhe pastrim më të shpeshtë. Thethi do të jetë në vëmendjen e bashkisë Shkodër për zgjidhjen e problemit të mbetjeve. Këto janë gjithë plena të hedhura, kazani bosh janë të hedhura jashtë.
Edhe mund thush që është me plena, por çfarë kazanat janë bërë? Ne do ta rregullojmë, do ta fillojmë pikën tani dhe unë për këtë kam ardhur. Teksa inspektoi parkun kombëtar, kryetari i bashkisë Benet Beci bisedoi me pronar të bujtinave duke kërkuar nga ata më shumë angazhim për mbajtjen pastër të zonës turistike. Mendoj se kemi nevojë të gjejmë disa mënyra dhe organizimit me njëri tjetrin që megjithëse ne vim për të pastruar. Kur them ne, kam parasysh kompaninë e firma përpiqet të jetë, ne përsëri nuk e kemi gjendjen dhe kam frikë se gjatë kohës që si do hyjmë në sezon, do kemi akoma më tepër situatën e mbetjeve me probleme. Pronarët e bujtinave u treguan të gatshëm të paguajnë taksa edhe më të larta në këmbim të pastrimit të territorit. Shtoni taksin vëlla, sa duni, maksimumin, me durinat vinë çdo 2 ditë. Ktu bëhet fjalë për 1500 minimum turistë në ditë. Nuk po folin për 50 banor. Kërkuan po ashtu shtim të koshave të mbeturinave dhe pastrim më të shpesh të tyre. Caktojmë ditë, vjen hënën, dajtën, edhe në rregull, një ditë, por bizneset, unë menoj çdo biznes duhet të kenë kazanat e vet. Shtimi i koshave të ndalluar. Edhe mëna mundësive ku janë koshat më uthur. Në këtë takim u vendos krijimi një grupi pune mes banorëve, njësisë administrative dhe bashkisë Shkodër për bashkërendimin e masave që do të ndërmerren për krijimin e një hapësire të pastër në Theth. Vitet e fundit është rritur ndjeshëm numri i pacientëve me sëmundje kronike. Ekspertët thonë se prekja nga COVID-19 gjatë pandemisë nxorri në pa shumë sëmundje të fshehura. Sëmundjet kronike në Shqipëri po njohin rritje. Kjo prirje sipas vlerësimeve të Institutit të Shëndetit Publik vjet re pas pandemisë së COVID-19. Hipertensioni është sëmundja më e shpesht, me rreth 250.000 të prekur, ndjekur nga diabeti, që shënon rreth 7.000 pacientë rinj çdo vit. Ka një tendencë në rritje e cila është reflektuar kryesisht gjatë periudhës apo pas periudhës së COVID-it. Kjo është reflektuar jo vetëm nga patologjitë që vurin në pa COVID-19. Që i zgjoj ato tek individ saktuar me imunitet komprometuar ose jo, po edhe nga long COVID apo COVID i gjatë, që solli nxitje të disa patologjive apo vënie në dukje, edhe të patologjive jo të transmetueshme, pra kronike. Dhe sigurisht që në individ ku diabeti mellitus ishte i fshehur apo si i frenuar, u bën në dukje, hipertensioni, sëmundjet të koagulimit të gjakut, patëm një tendencë në rritje. Por nuk ka ndodhur njësoj me kulturën shëndetësore të qytetarëve. Shumica e të cilëve shkojnë tek mjeku kur shqetësimet ju janë shtuar. Në ditën botërore të shëndetit, drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik, Eugena Tomini, apelon për të mos neglizhuar sugjerimet e autoriteteve shëndetësore dhe kontrollet mjekësore. Kemi akoma shumë punë për të bërë në drejtim të edukatës shëndetësore. Duke filluar që nga ne mjekët apo edhe nga ta afërmit tan, duke kaluar më pas tek popullata që ne na dëgjon edhe na respekton në bazë të rekomandimeve. Por shumë e rëndësishme që rekomandimet, sa do të thjeshta të jenë, duhet të perceptohen në mënyrën e drejtë mundshme. Dhe popullata duhet të kuptojë që ndjeke shëndetësore e parametrave biologjik dhe fizik të organizmit, sigurisht që sjell një shëndet të përgjithshëm. Absolutisht dhe strukturat shëndetësore duhet të jenë të vijojnë upgradimin e tyre apo ngritjen në nivel të përgjigjes adekuate kundrejt popullatës. Shëndeti im e drejta ime është moto e Organizatës Botërore të Shëndetësisë në ditën e shëndetit këtë vit. U zgjodh për të mbrojtur të drejtën e secilit kudo, për të pasur akses në shërbimet shëndetësore në një kohë kur miliona njerëzve po u kërcënohet gjithnjë e më shumë nga konflikte që sipas OBSH-s shkaktojnë vdekje, dhimbje, uri dhe shqetësime psikologjike. Kemi mbritur në fund të hapësirës informative këtu, por për më shumë detaje mund të adresoni dhe në faqen tonë të internetit abcnews.al me detajet e zhvillimeve kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Pas një hapësire të shkurtër vjen Ertan Prifti me Sport Center. Bashkë miropafshim.